Lëvizje socialiste për integrim si pas opozitës ka shkatruar lejën, dërsa dy shera mameta kam barfuruar qytetarët. Nga lejëja ku prezentoj Fran Frokajnë si kandidatin e PD-s për bashkin e këti qyteti, lideri opozitës Basha undal të këthjelimi varfëris dhe presioni shtetëror, që si pas ti kanë marrë dhe jetë njërzish. Kre familjarë, jo vetëm numrojnë 100 darkat, për të vënd bukën e fmive në tavolinë e përnaqme, por janë shtyr edhe drejt akteve të vetë flimit. I morën jetën Mark Brahimajt, sepse i larguan me të pa drejt nga puna dhe nuk i dhanë një ditë përgjigje sepse e bënë. I morën jetën Gjovalin Lazrit. I morën jetën Gjovalin Lazrit, sepse i quajnë një faturë pa përballueshme të energjisë elektrike. Babait jetimve të pamundur. Për demokratët, LSI ka bërë një dëm të madh administratës, duke vendosur drejtues të pashkolluar. Basha nuk e kurseu ironin për disa prej tyre, që sipas tij po i bëjnë dhe socialistët të votojnë për PD-n. Si ai drejtori që thiri në zyrë përgjegjësin e financave dhe i tha: "Ore mirë këta punonjësit, po ky totali pse merr më shumë nga të gjithë?" Çdo kush që refuzon regjimin, nënshtrimin dhe qeverisjen nga xhiri i lalzit, le të bashkohet me ne me votën e 21 qershorit. Mesazhi i fundit i Bashës për legjianët ishte të qëndronin larg dhe të mos mashtroheshin nga ofertat për shitjen e votave.